sepse ka një procedurë tenderimi për gjitha fondet publike dhe këta drejtorët e Bashkisë Tiranës që po bëjnë dhe hotele me 50 milion euro, këta as nuk kanë bërë tender, fare, dhe më thënë, s'kanë bërë, nuk kanë ngritur as KVO, as komision për vlerësim oferta, as gjë. Këta, siç ka qenë arka e Bashkisë Tiranës, i kanë marrë, i kanë futë kompanitë e tyre. Kjo nuk ndodh pa diri. Po ka një radhë ndoshta për të gjithë zonja Rire, jo, shpresoni këtë. Koherenca në drejtësi duhet të jetë. Tani kur themi këtë. Kur themi drejtësi me dy standarde, atëherë un këtë besoj sepse ti po i bie vetëm kryetarëve të opozitës, njërin e mbyll atje, njërin e arreston në mënyrën jo ligjore më të turpshme dhe ti pret përsëri të marrësh pushtetin. Rasti Çurbi është një gjë më vete skandaloze, duke qenë se dhe kryeministri Rama ishte pjesë e listës atje, por nëse do të kishim një akt ose një le themi veprimtari të spakut nga të dyja anët, se tani mirë thot, do të thënë të presim ne të mbaron një 6 vite, të rrim edhe një 20 vjet, po mirë 12 vjet kemi në opozit. Ku shqiptarët arratisen nga sytë këmbë dhe kanë ikur, të presim me një 8 vite të tjera, që të vjedhin mirë e mirë të drejtorët e veliajt, dhe pasaj do të jetojmë, jo unë po them sot, ne po themi, ose në këtë moment që ne flasim, a i dini ju Denisa se 80.000 euro shkojnë për ditë të një incinerator që s'është aty, se s'ka. Po, është i godin kot. Kam parë çdo ditë socialist në dyert e SPAK. Po, kë keni parë juve, Denisa? Ju keni parë vetëm ata që rinë të qarku të Durrësit, një deputet të Partisë Socialiste dje, një kryebashkiak të majt për dje. Po, ju keni parë vetëm njerëz që janë, le të themi, bishti i kavallit. Nën hetim ata. Po në netim, po nuk janë ata, do me thënë, aji që ka urdhëruar, e ka thënë zëvëndës kryeministri, ishë zëvëndës kryeministri, Arben Ametaj. Tani ku fletë, Arben Ametaj me zëmë me figurën e nuk duhem të i besojmë, duhem të i besojmë një dosje, ose le themi një padije që ka bërë një personi cili është dhe i dënuar për dhunë në familje për qësë dhian. Këti i besojmë ne, ku fletë, kjo ishë zëvëndës kryeministri, numri 2 qeveris, me figurë këti nuk i besojmë. A je tha shumë mirë. Ku janë 60 milion euro. Dhe tha, nëse nuk ndalohet sot kjo hemorajgji parash dhe kjo hemorajgji e bugjetit 80 milion euro në dit, dëmi do të shkoj 700 milion euro. Tani, pse duhet i paguaj qeveria, do me thënë shqiptare se si paguaj qeveria, qeveria i merë në këtë rast, pse duhet i paguaj shqiptare 700 milion euro, kur ti ke pensionist të shkret atje që dalin për edhe talesh me ata dhe ju jep indeksim pensioni 7000 lekë të vjetra. Përsëri në muajin prill 500 lekë në qytet, se do të flasim pas pak për këtë temë 350 lekë në fshat. Ajo është vetëm një tallje Denisa dhe atë që kërkuan minator, domethënë i dëgjova dje pensionistët dhe statusin e minatorit. A dini ju sa është fatura e statusit minatorit? 10 milion euro. Kan 8 vjet që gënjejnë. Kam qenë në parlament kur ne kemi bërë gjithë propozimet 2 vite që isha deputete e qarkut Elbasanit për statusin e minatorit dhe këtë e kam bërë personalisht si vajzë minatore që jam. Nuk e vurën ujë në zjarr fare. E ka bërë përparim Spahiu, pra Partia e Lirisë kishte si thua në fokus statusin e minatorit. 10 milion euro për gjithë minatorët e Shqipërisë. Të gjithë po vdesin sepse kanë jetuar dhe kanë punuar në kushte mizerabël dhe mirë që pensionet nuk kanë ndryshuar minatorëve, por as statusi nuk e miratoi. Tani në 12 vite 10 milion euro të duken shumë, po këto miliona euro të tjera që çon për rrugët e Florinta, që çon për ku diun, ku i gjen atë? Ju pyet se jemi në limitet të kohës, zonja Rira. Jeni me syt nga Sali Berisha dhe Partia Demokratike tani kur flasim për listat e 2025-s? Jo, un personalisht jo, njerëz, se nuk, domethënë unë shikoj le të themi fuqinë e elektoratit ton, LSI-a ka marrë 120.000 vota, kuptohet që një pjesë prej tyre ndjen të lodhur, të zhgënjur, dhe kjo në fakt është e gjithë opozita shqiptare, për shkak se pushteti aktual, shteti veshur me pushtet, i ka diskriminuar, i ka larguar nga puna, i ka lënë atje. Do të thotë sot në Shqipëri, disa e vështirë është jesh opozitar, Denisa, sepse të përsëritet.